avokat, do ta nisim me një herë dhe do shkojmë me një herë tek një, le të themi, një projekt ligj i depozituar në Kongresin Amerikan nga një, le të themi, demokrat, kongresmen demokrat, i cili në një farë mënyre pak a shumë është diçka që është elaboruar gjatë këtyre ditëve edhe në median shqiptare, ka depozituar një projekt ligj që pak a shumë reflekton edhe qasjen që do të ketë administrata, jo vetëm administrata Trump, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës në raport me Ballkanin Perëndimor të paktën për 8 vitet e ardhshme. Normalisht, duket sikur në politikën e jashtme amerikanët ndryshojnë pak ose as pak. Sepse nëse ne gjatë gjithë kësaj periudhe kohore kemi proklamuar këtë ide, domethënë që me Trumpin do ndodhin çudia ose do ndryshojnë shumë çka, sidomos në raport me Partinë Demokratike me opozitën. Kjo nisu nga non grata që ka akoma zoti Berisha familjarisht. Dhe gjithkush po priste domethënë që non gratat binte, mos kishte më problematika, sepse ato ishin vendosur në mënyrë politike nga një administratë thelbësisht e majt me qëndrime sorosiane e historira të këtij tipi. Fakti është që amerikanët nuk kanë ndryshuar as edhe një gjë. Nuk kanë ndryshuar asnjë gjë sepse nëse do ishte kaq e thjeshtë ose kaq politike gjëja, atëherë nuk besoj domethënë që Donald Trump apo si thua administrata e re nuk do kishte gjetur 2 minuta kohë për të shfletuar dosjen e zotit Berisha dhe për ta hequr atë non grata, sepse ka ndodhur në fakt që janë hequr non grata nga administrata Trump, madje edhe Dodikut. Po. Kjo është vërtet. Që do të thotë domethënë që nga një personazh i cili e dim shumë mirë se çfarë ka roli ka luajtur në Ballkan, ju hoq dhe atje non grata, po sigurisht me një lloj klauzole të fortë, sepse Dodiku nuk është më sot pjesë le të themi e politikës në Serbi apo në Bosnjë-Hercegovinë ku ai kishte marrë le të themi pushtetin e tij. Këtë gjë ndoshta e ka bërë edhe me Shqipërinë, po ndoshta tani po amendsoj zoti Berisha nuk e ka pranuar le të themi pensionimin e tij nga politika. Dhe kjo të çon tek ideja që politika amerikane nuk ka një qasje të ndryshme nga ajo e mëparshme kur vjen puna tek Ballkani Perëndimor, sepse ka vërejtur domethënë që këtu në 30 vite korrupsioni politik, nuk po flas korrupsioni në raport me atë çfarë është akaparosur në xhepat në buxhetin e këtij shteti, por korrupsioni politik në raport me faktin domethënë që këtu është një klasë politike 30 vjeçare e cila nuk ka ndërmend të ndryshojë ose nuk ka ndërmend që të lëshojë pushtet edhe kur humbet në mënyrë thelbësore nga njëra humbje te humbja tjetër, atëherë politika amerikane ka vendosur me këtë lloj qasje që të mos ndryshojë qëndrime ndaj politikës shqiptare. Ajo çfarë un kam lexuar gjatë kësaj periudhe kohore në raport me këtë që po diskuton sonte, është që administrata Trump do ketë non grata të tjera politike, por dhe jo vetëm, pra edhe në fushën e mediave dhe në fushën e biznesit. Çka të bën të besosh që këtu amerikanët e para fare është një lajm shumë i mirë, sepse do të thotë domethënë që nuk ka humbur interesi i Shtetit të Bashkuara të Amerikës ndaj këtij vendi dhe kjo është gjë shumë e mirë për mendimin tim. E dyta është domethënë që duke parë ecurinë e politikës shqiptare, unë besoj ka të ciprisht tashmë ret që këtu vetëm po futen amerikanët mund të ndryshojë klasa politike. Është konsideruar dhe si domethënë udhërrëfyes operacional për SPAK-un kjo. Po është e vërtetë dhe kjo sepse jo më kot ata domethënë e çuan njeriu e tyre, nëse do ta konsiderojnë Klodian Brown drejtuesin e ri të SPAK-ut si një person i cili është aty me bekimin e amerikanëve, si në raport, si përpara zgjedhjes, datës zgjedhje kur në 2-3 raste ata publikon foto të takimeve të Klodian Brown si një prokuror i thjeshtë i SPAK-ut me amerikanët, por edhe një natë përpara, por edhe ditën domethënë kur dërguara e Shteteve Bashkuara të Amerikës ishte gjatë votimit për zgjedhjen e kreut të SPAK. Kështu që duket qartë azi që amerikanët kanë interesa gjeopolitik, po doni juve, por neve nuk e se na intereson shumë gjeopolitika, më shumë se sa fakti domethënë që ata
po ndërhyjë në Shqipëri dhe ta kenë shumë seriozisht, do jetë për të mirën e këtij vendi. Në Shqipërinë. Po, unë po flasim për Shqipërinë, do jetë më së pari do jetë për të mirën e qytetarëve shqiptar, sepse sot ti ke një pushtet super të korruptuar, në kuptimin e mirëfill të fjalës korruptuar, por nga ana tjetër ke zero shpresë se mund të ndryshojë diçka. Dhe kjo të duket totalisht paradoksale, sepse në një sistem të tillë, super të korruptuar, me një qeverisje super të korruptuar, ti do kishe derdhjen e gjithë qytetarëve në rrugë me protesta, sigurisht të mbështetur nga opozita, me qëllim domethënë që të rrëzojnë në qeverinë. Fakti që s'ndodh një gjë e tillë, kjo të bën të besosh se, si thon asaj fjalë, çor për çorr e kam në obor. Po që për çorr maj çorrin tim, nuk kam nevojë më marr çorrin tat. Kështu që për të ndryshuar një të keqe të madhe me një të keqe tjetër, pra për të ndryshuar Edi Ramën me një të keqe tjetër që është zoti Berisha, atëherë nuk e bër asnjë gjë. Marsit, si e shikon këtë, le të themi, ishim tek strategjia fillimisht për sigurinë kombëtare e Shtetet Bashkuara të Amerikës, po përpara se të shkojmë edhe te strategjia kemi patur në Kongres Edward Joseph dhe një nga kongresmenët e famshëm të SBA-s që kanë folur në lidhje me situatën në Shqipëri. Është folur për SPAK-un, është folur për, le të themi, bllokimin e pluralizmit politik. Tani më kemi një strategji kombëtare e Shtetet Bashkuara të Amerikës të publikuar, kemi gjithashtu aktin e autorizimit të mbrojtjes kombëtare të Shtetet Bashkuara, ndërkaq kemi dhe një projekt ligj i cili në një farë mënyre e blindon atë çka deri dje ka qenë thjesht në nivel deklaratash. Po. Pra, në një farë mënyrë kthehet në strategji të qartë edhe për Ballkanin Perëndimor. Si e vlerëson këtë qasje të administratës Trump dhe çfarë mendon se cili është objektivi kryesor? Shiko, pavarësisht përplasjeve të brendshme politike edhe agjendave të ndryshme, interesi amerikan në raport me botën është i unifikuar edhe një. Që do thotë që nuk ka dikotomi si që mundohen të paraqesin, sikur në Amerikë ekzistojnë dy forca dhe njëra nga këto forcat përfaqëson një pjesë të botës dhe forca tjetër një pjesë të botës tjetër. Jo. Madje vetë presidenti Trump, po të kujtojmë deklaratat, edhe J.D. Vance, zëvendës presidenti, kanë qenë në unison në një gjuhë ku kanë thënë që në raport me vendet dhe me palët e tjera, ne të shikojmë vetëm interesin amerikan. Që do të thotë që rëndësi ka interesi i tyre në raport me një vend siç është rasti i Shqipërisë. Si e shpjegon këtë sepse kështu duket pa ngatruar. Çfarë thotë kjo? Vemre, a pritej që institucioni SPAK-ut të goditej të shkrije ose do kishte. Kjo ka qenë narrativa para të ardhjes së Trumpit. Ditët e para, madje kur ndodhi dhe prerja e fondeve të USAID-it, u pretenduar që hapi tjetër do ishte në raport me Nuk ka më amerikanës SPAK deklaroi kryeministri. Po, nuk ka më ndërkohë që më pak se 2 javësh u rikthyen përsëri. Po, kjo është vërtet. Edhe një pjesë e financimeve të USAID vazhdoi, u ndërprer një pjesë e madhe fondeve, por USAID vazhdon të operojë sot. Nuk është organizatë e mbyllur. Normalisht që ka më kontroll eficient, nuk shpërndajnë fonde si dikur për çdo lloj iniciative, po është një organizatë Young Leaders Initiative që lexova unë te ky projekt ligji që do të Thekbi është ide. Linja për ta thënë në mënyrë të drejtë për drejtë, një, suporti ndaj reformës drejtësie dhe ndaj SPAK-ut nuk ndryshon, është po e njëjti me administratën e kaluar dhe qëndrimi për non-gratat nuk ndryshon. Për korrupsionin dhe non-gratat. Dhe për korrupsionin non-gratat. Madje pritet shpalljen e 6 non-gratave të reja në raport për flas me shtetin shqiptar, në cilët flitet që do jenë figura nga bota medias, bota biznesit dhe nga figurat politike. Konkretisht do jenë të shtrirë më shumë në botën e biznesit dhe në figurat bëhet fjalë për pronarët e mediave të mëdha, mediave kombëtare. Tani se kush do jetë, për çfarë do të jetë arsyet, unë kam dyshime që bëhet fjalë për ata pronarë mediash, pa përmendur emra, s'është thjesht përmendur emra. Jo, kur të publikohet pse jo. Po mendojnë ata që janë të përfshirë në interesat e ndërtimit, në cilësimin si investitor strategjik 2 dhe 3 njerëz të cilët kanë përfituar nga tendra dhe nga fonde publike. Mbi këtë do të jetë. Mbi këtë do të jetë, pse? Sepse sot e dikush është problemi i politikës amerikane në raport me Ballkanin. Ke precedentin e Malizi, është konsolidimi i elitave të vjetra rreth. Nuk stabilokracia nevojtë në momentin që ti ke çarje ose probleme gjeopolitike, sot ka unitet
imperiumi, Prandoria Amerikane. Unë nuk verej që të ketë, domethënë, ndikimi rus është shumë i dobët në Ballkanin. Por po thënë që po thuaj se ka rënë. Rreziku serb ke rastin e fundit që u hoqë edhe dorë nga investimi që do bëj për Trump Hotel në Serbi. Për ndërtimin e hotelit. Po. Pam vizitën, çfarë tregojnë këto? Tregojnë që politika ka natyrë sankcionuese, që do të thotë kur ne themi të bëhet kjo gjë, bëhet kjo gjë, dhe kur ne nuk duam të bëhet kjo gjë, nuk bëhet kjo gjë. Është gjuhë e drunjt. E ka thënë Herakliti këtu edhe 2500 vjet më përpara. I forti bën atë që mundet, i dobti vuan atë që duhet. E marrë dhe më pas dhe nga Thukididi në librin e parë historik që është fragment. Çfarë do thotë kjo? Do thotë Redi që unë mendoj që situata do vazhdoj, madje unë them që laku do ngushtohet dhe do shkojë deri aty sa do goditen edhe figura të forta të ekzekutivit në detyrë, pse jo edhe deri te kryeministri. Cila është arsyeja? E pra mendoj që është afiniteti politik, këtë e ke pasaj, te akti që thënë në lidhje me politikat që do ndjekin. Ata aty shprehin që do mbështesim të njëjtat linja të ideologjisë politike që janë në koherencë me tonën. Dhe po ta vëmë re, Partia Socialiste gati këto 12 vite ka pasur afinitet një me Fondacionin Shoqëria e Hapur dhe 2 me linjën e Partisë Demokratike në Amerikë. Pra ka qenë për një liberalizëm, ose më saktë për një post-liberalizëm në frymën e ndërtimit të shtetit ose në të raportit të marrëdhënieve ndërkombëtare. Ka qenë një perspektivë globaliste, nuk ka qenë një perspektivë konservatore siç e ka sot Departamenti Amerikan i Shtetit, dhe gjithashtu bëhet fjalë edhe në lidhje me linjën që mbahet në Bashkimin Evropian nga përfaqësia drejtuese. Jo më vonë se këtë javë që kaloi, ne pam që u shpallën në grada 5 drejtues të Bashkimit Evropian, që janë të rangut të dytë, nga Shtetet e Bashkuara. Dhe pikërisht për çfarë u shpallën? Pikërisht për censurën që i bëhet partive politike të djathta, të cilat cilësohen si ekstremi djathtë. Pse? Sepse legjitimojnë qëndrimin e partive centriste ose të majta. Pjesë e cilave është edhe Partia Socialiste, sepse ne nuk jemi rast i izoluar. Ne jemi pjesë e STR-s. Arber, si e shikon këtë dokument? Se duhet të thonë që është projekt ligj, nuk është miratuar dhe nuk është se do prodhoj efekte, le të themi, menjëhershme, por gjithsesi ta lexojmë në atë idenë e një mesazhi nga Washingtoni për sa i përket Ballkanit. Shiko, e pare punës duhet theksuar që është një dokument, pjesë e një strategjie që është për gjithë Ballkanin, pra nuk është vetëm për Shqipërinë. Pra kjo nuk është pjesë, nuk është një gjë eksplicite që është bërë vetëm për Shqipërinë, sepse Shqipëria ka situatë problematike etj. Pra ata e kanë bërë për gjithë Ballkanin. Madje po të merrni mendimin tim, për Shqipërinë është shumë i përgjithshëm. Nuk ka asnjë gjë të re që ndryshon nga administrata e kaluar. Do vijoj politika e sanksionave. Ka patur dhe administrata e kaluar. Ish prokuror, politikan, që janë shpallë në grada të tjerë. E ka dhe kjo administratë. Asnjë gjë e re këtu. Jo, e re është që kodifikohet, do me thënë nesër nëse administrata Trump do shpalli dikën në grada, kjo kodifikohet dhe nga Kongresi. Pra, nuk është thjesht një urdhër ekskluziv i Antony Blinken si që ishte. Të shojmë. Do të jetë le të themi kodifikuar dhe i blinduar në kuptimin e garancive. Nuk ndryshon, është vështirë për të ndryshuar. Shkojmë më tej, cyber security, siguria kibernetike. Nuk është se ka në gjë të jashtëzakonshme këtu. Shqipëria ka probleme, ka patur probleme sidomos me sulmin iranian, që ka ndodhur pak vite më parë, dhe është një kompani amerikane lidhur me një ish general të madh amerikan, të njohur, e cila e ka marrë dhe po merret me këtë çështje, pra me mbrojtjen e sigurisë kibernetike të Shqipërisë. Asgjë as këtu për mua. Shkojmë më pastaj nëse do të ndërtojmë lufta kundër korrupsionit, strategjia duhet ndryshojë etj. Edhe këtu nuk ka asnjë gjë të re. Raportet që bën të përvishme ambasada amerikane janë të njëjtat gjëra, të njëjtat rekomandime, por tashmë që vijnë nga Kongresi Amerikan, dhe mbi gjitha është një rekomandim që në thelb për mua vjen nga një demokrat, se ai kongresmeni është kongresmen demokrat ai që ka bërë. Edhe unë nuk besoj që ai ka marrë parasysh situatën me Sorosin, ka marrë parasysh këto çështje që Shqipëria ka qenë pjesa e frontit globalist, sepse është demokrat. Dhe demokratët e kanë pjesë të tyre këtë gjë. Dhe e kanë Sorosin përsëri një nga donatorët më të mëdhenj të Partisë Demokratike Amerikane. Nuk besoj që ai ka dalë kundër vijës së tij politike që të bëjë një dokument i cili është kundër një force politike që është progresiste, liberale etj. Pra në thelb unë nuk shikoj asnjë gjë të re në qasjen që kanë Shtetet Bashkuara të Amerikës ndaj Ballkanit Perëndimor.
Por e reja dhe e mira e gjithë kësaj situate, dhe duhet parë do votohet apo jo nga republikanët, sepse po të shikosh ka një dualitet në politikat që ka patur demokratët për të qenë më prezent në Ballkan, kjo është e vërtet. me politika që kanë republikanët. Dhe unë nuk e di nëse do kaloj apo jo ky projekt ligj dhe do marrë aprovimin përfundimtar. Pasi nisur nga piketat që vendosi, le të themi, ky akti Pasi- i mbrojtjes dhe, prit, kombëtare të se- Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në piketa është identik, nuk është se ndryshon. Nga akti që ka firmosur vetë presidenti i Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka dhe Kështu që- pjesë të tjera që mos ndërhynin çështje që lidhen me zgjedhjet, mos ndërhynin elemente, mos bënin deklarata, dhe për të parë se sa vëmendje po i kushton kjo administrat Ballkanit, mjafton shikoni që janë disa vende, mos them pothuajse pjesa më e madhe e Ballkanit Perëndimor, janë pa ambasador amerikan. Dhe diskutimi është që do ta ketë ambasadorja amerikane në Greqi gjithë monopolin e rajonit, pra do kalojnë nëpërmjet Athinës, linja zyrtare e Washingtonit apo jo, se është hera e parë për ata që i ndjekin zhvillimet që ka një ambasadore amerikane në Greqi dhe që pritet në nivel ministror, nuk ka ndodhur më parë. Nuk ka ndodhur më parë. Më besoni, unë i ndjek shumë mediat greke, kam ndjekur ndërkohë, nuk ka patur asnjëherë një qasje kaq të madhe nga ekzekutivi grek në drejtim të ambasadorës amerikane. Madje ata kanë qenë dhe kritik, kanë bërë dhe protesta grekët. Protesta kundër vizitës që ka bërë Bush vite më parë. Po, kjo është e vërtetë. Pra kam qenë një qasje shumë kritike. Nëse për të rikthyer edhe një herë tek Ballkani dhe shikoj pastaj element që më duket sikur shkojnë në një lloj kontradikte dhe një lloj përplasje me tezat që mund të vinë nga administrata Trump. Për shembull, për Kosovën është pjesa më e rëndësishme për mua, nuk është për Shqipërinë pjesa më e rëndësishme, edhe pse ne na intereson Shqipëria, është për Kosovën. Sepse për Kosovën ata thonë që nuk duhet të ketë shkëmbim territori, nuk duhet të ketë ndryshim kufish, dhe është një qasje shumë e fortë dhe shumë e prerë. Tani, nëse ka patur një diskutim për shkëmbim territori në Kosovë, mes Kosovës dhe Serbisë, ajo ka qenë vetëm në administratën Trump 1. Nuk ka patur në administratat të tjera amerikane, për hitës të vërtetës. Dhe prandaj them që po të shikosh, më duket si një lloj rezolute e cila mund të krijojë një antagonizëm me qasjen që ka presidenca Trump. Megjithatë mbetet për të parë do të kaloj apo jo, do miratohet apo jo. Por është gjë mirë që amerikanët, Kongresi, demokratët përpiqen që i thonë administratës Trump se në fund ditës aty do shkoj, do pranohet apo jo, do jetë një aprovim që do vi nga lart poshtë. Kongresi dhe Senati. Pra ata i thonë që shiko, duhet të mos ikim, të jemi më shumë prezent, të jemi më të gatshëm të ndihmojmë Ballkanin Perëndimor në forcimin e institucioneve kundër korrupsionit dhe mbi gjitha me problematikat që ka influenca ruse, influenca kineze dhe mbi gjitha çështja e ndryshimit të kufive që lidhet me Serbinë. Shiko, pavarësisht këtyre gjërave, jo çdo gjë që vjen në këto kohë që vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet marrë sigurisht një gjë e jashtëzakonshme. Ka shumë luhatje në administratën Trump. Duhet t'i them gjëra siç janë. Jo, e jashtëzakonshme është për faktin se tjetër gjë pritej dhe shkoi në një pikë, në një prezencë. Është një projekt ligj shumë të shumë fishuar se nuk e dim, kërkohet. Jo, ai është projekt ligji. Opozita, jo po prit. Akti i autorizimit të mbrojtjes kombëtare është në piketa të qarta. Opozita i kërkon majorancës në Amerikë që të jetë më prezente në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Pra nuk është një kërkesë që vjen nga vetë administrata dhe nga vetë departamenti. Po projekt ligjin ka zgjedhur akti i autorizimit të mbrojtjes se konsideron Ballkanin në të njëjtat linja dhe piketa. Po pra, po nga ana tjetër, pra, Bashkimi Evropian si vendin ku Shqipëria apo i gjithë Ballkani Perëndimor. Po kjo është e përgjithshme, nuk është se ka munguar ndonjëherë kjo gjë. Jo, po s'ka munguar ndonjëherë. Madje Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë ajo superfuqi që ka shtyrë ndonjëherë edhe Brukseli. Në një kohë ku Bashkimi Evropian që Trumpit po vën dyshim ekzistencën e Bashkimit Evropian, edhe NATO-s dhe America First në një farë mënyre ka prioritet vetëm interesin e Shtetit të Bashkuara të Amerikës, kjo
Prandaj është e jashtëzakonshme sepse i rikthen Shtetet Bashkuara të Amerikës në një strategji. Është projekt ligj. Jo, te projekt ligji ke drejt, po unë tash po i referohem aktit mbrojtjes kombëtare të Shtetit Bashkuar. Akti mbrojtjes kombëtare, por dakord është strategji. Kjo strategjia nuk ka efekt. Dgjoj. Janë strategji. Strategjit nuk është thënë që të kenë efekt detyrues. Unë do doja ta kishin. Strategjit tregojnë qasjen. Unë do doja ta kishin, sepse na shërben shumë. Prania amerikanëve shumë e rëndësishme në Shqipëri. Pra këtu nuk diskutohet fare, por ka një mos qasje normale ndaj të gjithë gjës. I është refuzuar viza disa zyrtarëve të nivelit lart të Bashkimit Evropian, me kritikën, me akuzat për censur. Tani ne duhet të jemi realistë të themi gjërat siç janë. Qofse është një kontinent i cili ka një liri ekstreme për median, nuk ka censur, pothuajse fare me përjashtime të vogla në disa vende, ai është kontinenti evropian. Nuk ka demokraci më të fortë se vendet skandinave, nuk ka demokraci më të fortë se Europa perëndimore. Pra, nëse ti thua që ke censur qartazi, më pastaj mos harrojmë edhe ato deklarata që jo parazitët, është një antagonizëm shumë i fortë mes administratës Trump dhe liderëve të Bashkimit Evropian. Por për të kthyer në Shqipëri përsëri, e shikoj pozitive çfarë lloj gjëje që vjen për të rregulluar institucionet, për forcuar demokracinë në Shqipëri, por unë nuk besoj të ajo që tha Nardi për të kthyer pak, se ndoqja me shumë vëmendje që për shkak të situatës problematike, për shkak të një krize që ndodhet politika shqiptare, unë nuk shikoj një krizë për së vërtetës. Ka mos qarkullim elite, po krizë nuk është, sepse institucionet funksionojnë, ashtu siç funksionojnë. Pra krizë është nuk funksionon asnjë gjë, por ligjërisht funksionojnë gjëja. Tani kemi të bëjmë me krizë morale, kemi të bëjmë me krizë politike, krizë ligjore. Tani hajde ta ndajmë për çfarë krizë flasim. Organikisht apo jo? Avokat. Se ndajmë dot.